që i thot vetës dhe mban sikën shqiptare dhe flet shqip këtu në Maqedoninë e Veriut. Këtë kemi bërë. Dhe në emër të kësaj kemi ditur që zgjasim dorën e bashkëpunimit, po them, që pajtimit, them, nuk është që... Ja, nuk është se ishë të vra e prejtë. Të tjeshtë konflikt politik, po them. Dorën e bashkëpunimit dhe të vazhdojmë të ecim për para. Nga në tjetër, ne po bëjmë një punë të mrekullueshme për shkak flasë koalicioni Fronti Europian, shifni mesajin e asaj që jep Fronti Europian. Ne konkurojmë në Maqedoni në 6 njësi zgjedhore, ku janë nga 20 deputet, për çdo njësi. Tani, çdo deputet më tepër që e merë Fronti Europian dhe deputet shqiptar shkurton nga deputetet që do t'i marë vëmëro dëvmëneja. Ne jemi këtu për t'ja pa mundësuar vëmëros duke unifikuar dhe maksimalizuar votën e shqiptarëve që të arrinë të kenë shumicë absolute, një kuadër të Frontit Europian është koalicion edhe me pakicat tjera etnike që ndodhë për herë të parë në Maqedoninë e Veriut, që janë pjesë e Frontit Europian, në zgjedhjet e më hershme, to pakica etnike kanë qenë pjesë e blokut me VMRO-n ose LSDM-n, duke u bë pjesë e blokut shqiptar tani më, ne do të vazhdojmë që të marim më tepër deputet shqiptar edhe në zona flasë të Frontit Europian, edhe në zona në cilën në kaluare nuk ka pas deputet nga partitë shqiptare, për shembull në zonën 3 zgjedhore, ne sikur do të marim një deputet, do të vazhdojmë shkurtojmë akoma më tepër deputet nga VMRO dhe VMRO-ja, dhe në këtë formë, ne do të asilim balancin në ndërmjet subjekteve politike Maqedonës e LSDM-s dhe VMRO-s, dhe se për shumë e rëndësishme, filloj balanci, sepse ne do të jemi një faktori pastaj përcaktus që do të krijojmë shumicën me i fjalë qeverinë e ardhshme, dhe këtu ne vendojmë kusht. Qeveri do të krijojmë pasi të kalojnë ndryshimet kushtetuese. Në mënyrë që të zhbllokohet procesi i integrimit të vendit në Unionin Europian dhe jo vetëm vendet, po i gjithë rajonit. Përgjithsisht në fushatat zgjedhore ka teza nacionaliste, VMRO-ja i ka përdorur edhe në të shkuarën, por kësaj herë duket se është shtuar pak doza e nacionalizmit, e akuzave, duke akuzuar shqiptarët se po bëhen zot në shtëpinë tonë, por akuza kanë ardhur nga kampi shqiptar, vazhdimisht është targetuar kandidati juaj për president, zoti Bujar Osmani, duke konsideruar edhe si të lidhur me Beogradin. Në retorikën që përdorë VMRO dhe VMRO-ja nuk është ndonjë njërisi. Dhe shqetësuese që të gjithë kampanjën e kanë mbuluar me idenë që do të rikthen kanë diçka që dikush u ka marrë. Realisht nuk është që dikush u ka marrë atyre diçka, por shqiptarët po realizojnë veten në Maqedoninë e Veriut, marrin atë që u takon, akoma se kanë arrirë, të duhet marrin akoma më tepër. Në që ose i hymë përfaqësimi drejt dhe adekuat, nuk është arrirë akoma, flasit si sasi, në që ose i hymë si cilësi, pas ta një shtemë në vetët. Të janë temat të cilët ne kuptohet që si Fronti Europian i kemi hapë dhe do t'i hapim edhe në vazhdimësi, në mënyrë që të arrimë një përfaqësim dinjitos, jo vetëm shqiptarëve, po të gjithë komuniteteve etnike që jetojnë në Maqedoninë e Veriut. Se në fund të fundit, Maqedonia e Veriut nuk ka shtet vetëm për Maqedonës. Në konceptet e VMRO-s, ata duen të krijojnë një Maqedoni pastër monoetnike, por realiteti etnik dhe demografik i Maqedonisë nuk është ky. Sot që ne flasim, Maqedonësit nuk janë më tepër se 54%, shqiptarët janë ndiku 30% flasin me regjistimin e fundit të popullsisë. Në i fjalë, Maqedonia asesi nuk mund tjetë një shtet i pastër, monoetnik. Pastaj, VMRO dhe VMRO-ja, sa më mirë të kuptoj realitetin në të cilin jetojmë dhe shekullin në të cilin jetojmë dhe erën në të cilin jetojmë, aq më mirë për ta. Dhe si kur ti është hipotetikisht, po them, shteti më i pastër etnikisht në botë,
nuk mund zhvillosh konceptet të tila politike, duke pas prasysh se çfarë bën sot lëvizja e njerëzve, komunikimi e tjere tjere. Por e kanë për qëllime elektorale, apo e kanë në ADN-ën e tyre, sepse janë dyqasje që ndryshojnë më pas? Tëri, ato që kanë sens politik dhe që manipulojnë me opinionin, e kanë për përdorim elektoral. Por shqetësuese është, sepse votusi që i voton, e merë seriosisht. Beson në ta, storje dhe e merë seriosisht. Përndaj, duhet patur kujdes me të gjëra, por ne nuk shqetësohemi, realisht, ja kemi marrë dorën e the të tre liderët kryesorë të subjekteve politike shqiptare janë bërë bashkë në kuadër të frontit evropian. Ne ja kemi marrë dorën dhe dim t'i bëjmë ballë, jo vëmëros, por çdo subjekti tjetër politik, sepse jemi në drejtën tonë, jemi në rrugën tonë, dhe kemi bërë një koalicionim të fort që mund t'ju bëj ballë, edhe vëmëros, edhe këtë qoftë tjetër. E imaginoni tani sa mund t'u bëjmë ballë të oponentët tanë politik një vëmëros të fort, në qoftë se fiton zgjedhjet.